Ministria e Financave ka mbyllur përfundimisht koncesionin e markimit të karburanteve. Vendimi u mor pas përfundimit të kontratës së koncesionit për shërbimin e markimit dhe monitorimit të karburanteve, që parashikonte shërbimin e markimit dhe monitorimin e karburanteve me qëllim shmangjen e evazionit fiskal dhe ishte miratuar në maj 2013. Qeveria miratoi disa ndryshime në ligjin për akcizat, sipas të cilit administrata doganore është përgjegjëse për administrimin e procesit të shenjimit apo ngjyrimit. Dogana do të fillojnë ta kryejnë këtë shërbim nga data 9 gusht, një ditë pas përfundimit të kontratës së koncesionit. Operacionet e markimit të karburanteve filluan në shtator 2013. Në gusht të vitit të kaluar, qeveria shtyu edhe me një vit kontratën e markimit të karburanteve. Është konsumatori që ka paguar tarifën e koncesionit, i cili ka rritur çdo vit çmimin e naftës 1 lek për litër. Deri në vitin 2021, për 9 vite, të ardhurat e kompanisë GFI Albania që bëri zbatimin e kësaj kontrate janë rreth 3.4 miliard lek ose 32 milion euro, sipas bilanceve të qendrës kombëtare të biznesit.